Përshëndetje. Shem, jemi qëtë. Ka po shkojmë sot? Alaj, A po shkojmë? ka dush. Pim kafe dikon në qytet. Shëtitëm dikon. Jo, në qytet s'kisha thonë se s'po më pëlqen diqysh bajat. Ku po ki qefte? Shkojna dikun me naj park, dikun edhe qetë. S'ta frishëm. Okej, shkoj. Hajde. Se pëlqen me nejtë me ty. Pse? Se kur jam me ty koha ndalet. Edhe dyqysh bëj me shiju çdo moment. Koha vetë ma lejon qatë. Sa bukur po flet, po m'doket se jam në ëndërr. Nëse je në ëndërr, mos unë zgjodh për. Dhe ta shijojmë çdo moment të jetës tonë. Kështu që qenë ato. Çka bona Agnes që shje? Mirë, vëllai, te që shje që po bën? Apo punon, a? Po, po, ka pak, po punoj, qështu ka pak. Qysh po kalon? Mirë, valla super, po ka pak po lodhna valla. Po, s'ka punë të lo. E, po Se shumë. më edhe me ki pak zar, Po, disa se ta që më si unë su me dorën. punu, e, s'kum punu ko gja një kohë, që tash po më vjen ko gja ranë. Po, Shka me bo? fillimi që është e kohë. Ka ti, a ja ke fillu me punu ma nëse në Po, vëllai, thonë ja kom fillu. Po, a bosh mirë, që po të ecë? Mirë, vëllai, herë, po gja mirë po ecë. A, mirë, super. Tash me lodhje si krejt, po. Normal. Najse? Vëllai, sen, një me e pe Adelina që është martu. Po, me po, po i bukur ish bo. Ti, e. por ani çfarë burri kish marrë. Burri nuk ka që kish marrë të mirë, po Adelina e gjithë kon e bukur. Gjithë kon e bukur, aja prej e vogël, gjithmonë nuk Sa ashtu në Adelina, u rahatum që ashtu veç edhe të ke mejt. Ja, unë veç unë s'ko vetë, se dhe unë e kum gjetë një djale, Oh. më pëlqen ta thira, bile ma shumë e tregue. O, një bash mirë, inshallah veç të ecë mirë. Ç'po kalon me ta, po duket janë Mirë, vëllai. jo. Inshallah Agnes, të prin fati, e ki jetë lumtur me ta. Inshallah. E a ki naj foto, naj sena. Po, kam foto. Ta shoh, a është i bukur, ai se shoh që ne kam bukur. Po. Që kjo është a? Po, Po kjo është i dashuri jem. qysh i Kjo dashur. është lirimi i dashuri jem. Po, lire me ka emrin edhe kë. Çka punon? Biznesmen, unë. Po dhe që kjo është lirimi, unë me ta kaloj, ka kohë gjatë që kaloj me ta. Së më ka thonë kur gja. E ja, po ti be që edhe unë e kam foto me ta ti tregoj Së më ke krejt. tregu më i ti ma herët mu. Po ti be se kena pas llaf kur, I. se kum prit pi këti kur më ka dok shumë djali Po dhe sinqer. mu mu do shumë djali sinqert atë. Allah unë e ka ku gjatë që foli me ta. Jo, mu s'ka dhe shumë kohë gjatë, po Allah i di shumë, shumë po nina keq. S- Se kum prit pi ti kur këtë sen. S'po di vallai. Krejn lidhje me mue, tash ka fillu lidhje me ty. S'po di, Ha, qysh janë me shkujt e sotit? kujt mi besu, e sot për sot si besohet kërkujt. Kërkujt, valla. Po, ne kom një ide. Po? A bojmë në të një plan, qysh a mundu me na shfrytzu dyja, edhe na shfrytzojmë ata. Po, vallaj se aj me mu s'të ka lujt kur. Hajde. Pe bojna një plan. Ai Qysh po pare thotë ti pe ka, bojna? po. Po, ai ka pare, Pare vërteta. ka, i marrëm pare, pështime na besene, edhe pe lajmë fondyat në loq. E, okej, tana dyja ti dalim për ball edhe në ta shoqe, Po, s'un lunaj me neve me shoqe. Po. Na shoqnin tonë se prishëm Prishëm kur. kërë. Ja. Se unë për një djalë nuk e prishi shoqnin tonë. Si ja vlen, Kur bile, Nuk ja me vlen se prish. ai ka këshirë me na prish neve dyja, po në fakt ai nuk na një alo mirë se jena Po, dhe? shoqe, na, po ai s'ka me pas shans me prish shoqnin tonë. Po. Po, a s'të pëlqej kur gjo atë të butiket që kema? Ta në ato butike kanë mos për të pëlqy kur gjo? Jo, i kom porosit online, mi qojnë të shpia. Ah, online, e pse online? Po ma mirë, tash as ty nuk monaj, mi qojnë të Po shpia. na me kerr ketëm I këshu morë me kerr? Jo, me për shka me të munu edhe ti. Ja, që s'është problem Qa kuna e sana, qa ke bu në plana? Vëllai, na i plan ndoshta me shku në Si vjet edhe pak një dy ditë bile me nejt. A, një mirë shumë. Ku do më shku një ofër dikon a dikon Jo, ma do shta larg? diku ma larg me A, shku. Me familja, a? Jo, me shoqe ka me shku. A, me shoqe. A, një mirë, s'është problem, s'është problem. Qa, qa, qa planifikon ti për të ardhmen diçka, më tregon diçka për të ardhmen, çfarë plane ki, çfarë çka të pëlqen ty për shembull? ma shumë te, te një djalë që ki me çu jetën me to. Mu më pëlqen me kon i bukur. Qështu si unë? Po, qashtu si ti. Mu më pëlqen jeta mirë, me pas banesën tane, kerrin. Shyqyr Zotit ato i kem tanat, punojmë, qarkullojmë, po e kom një dhuratë vogël për ty. E kom ble diçka se e kom vrejt që ty të pëlqen luksi. Oh, faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Pyet, valla, kjo është e biznesi që aty pak e kom kqyra që po shkon puna mirë, shyqyr Zotit, këtë rregull është. Ani mirë. Që ki ti çka s'u dukesh mirë? Vallai një këst i banesës, më ka met pa pague dhe s'po më ban zgjidhje kërkush hiç. Edhe jam mërzit diçka shumë s'po muj mi bo paret kërka. Po po s'ki se mu mërzit se pa punë është ajo. Në dje puna ka mu mu zgjidh këtë probleme dhe pora, që me bo probleme që s'po zgjidhen me pora se po çka janë që zgjidhen me pora mos e boj gole. Li pa shumë ai di ju thash shoqeve, shokëve po s'më bani zgjidhje kërkush. Edhe s'po di më kërkon. Veç më stanin se që në qëtu kom pas, kom pas me kry një punë. Po më vjen keq me t'i marrë. Me po... kry punë, kry këtë në zero dhe bli nejsen për veti. Faleminderit shumë, po besoj që ndalin. Po, mos. Besoj, faleminderit shumë. Faleminderit. Agnes bash bana mirë që erdhëm qëtu se edhe qetë edhe kena për me folë shumë, ha? Po, valla i qetë, është shumë mirë. Po, dhe një mirë shumë. E me Lirimin a je taku ti? Po, jam taku, kemi dalë. Më ka ble dhe qëtë zinxhir. A, o, ty zinxhir, jam mu t'i besan, s'më ka blenë, po, mu t'i be mjafton veç dashni me më dhanë, se kështu s'më vinë të sene mue. Pse, ja ka nisë me të pëlqy? Allah, ti be pak, po, me të tregu drejtën se diqysh pe ndjej, si shumë djali Po na nuk sinqer. kena hi për me të pëlqy, më duke. Po nuk e Na kam për tjetër që... sen kem hi. Nuk po them që naj sen keq, e di mu idhnu, po diqysh thjesht e di po më pëlqen, si tip se shumë i qetë. Po të pëlqen, qysh po të pëlqen, a i din marrëveshjet e tona që i kem bo. Po në ma ka dole ti më së qartë se një herë vetë sa ja kina nis, një Po herë nuk e ban shfrytëzojmë, sa e qështu, se shfrytëzojmë, na- këta na e lojnë. Po ti nuk po thu që e lajmë, ti po thu je dashuru me to. Po më pëlqen. Po njëjtë është, po. Po shko, rremoj. E zot më halli më ros pe di, knej atë pe du, knej shoh që s'muj me tradhtue, ja s'muj. Agnes! Agnes, ku je tu shku, se unë thjesht veç të provokova, me këshira ditë që po vepron, se unë ty nuk t'lon për Lirimin. E që kina dhonë besin njëna tjetrës që me shfrytzu ata në maksimum. Edhe kina me shfrytzu. Allah, Nesa. Qa bone Lire, ma e mirë? Allah, që e mirë, të që shtë në Mirë, valla. Qa ku Nesa? Vëllai të thirra se më dashë një 3000 euro se më kom bo aksident, më ka prish kerri, vëlla më ka bo. Aha, ke pështu vetë? Po mirë jam, pa krajnë e kom lëndu, po mirë. Aj, me rëndësi, me pështu vetë se po e kerrin rreqet. Që kishe mujt me me gjajt, tani ti kisha kthy. Okej, pa problem. A bon me te qitë në bonë, se jam këgja në zonë me punë, s'po muj me dorë për qysh. Okej, pa problem. Ton, ton. Të i gjithë këta transferë, se. Përshëndetje, Lirim. Qa po ju dyja bashkë? Na jem Më shoqe shoqe mate. jem më ti. Se ti. Po. Në mund ke gjithë shka dhe sot ku kam unë loja, po? Jo, ti ke lujt me neve mos pare. Unë me ty Se ti ke lujt me dyja. Se ke qyrë qyrë me hëngër me dy lugë. E kur të qysh me hëngër me dy me të pas jo. Ti ke, ke dalë me mua edhe ke dalë me Agnesën, se kum besu ti si njeri që je, kum vlerësu shumë. Lejla, veç pak mos u gut se është një keq kuptim krejt. Se unë Agnesën se kum menu për kurrgjë tjetër, ma shumë e kum menu si shoqe se të diçka tjetër. A nuk di, ti ke dalë në takim me Agnesën, Shoqe. mua, nuk i di a Me ke mu pas ke menu shoqe si ose a ke shoqe? pas. Po, ti me shoqe të dalë ato si, si me femën, a dilet me femën që ashtu. Tash qa me bo, sa adin qysh. Ti më më qyrë, unë fajtor ato s'jam, se unë jam mundu me të respektu, po ti je njeri që e dëllusi, një njeri, do më veç për interesin, Më vjen keq, Lirim. Si ti, si kjo dyja, Na jena po, shoqe, na nejse. shoqëni me ke prej. Shumë për një ditë po përfundojmë se s'kem çka vazhdojmë, na se po na ke tradhtu neve shoqen, edhe na tradhton edhe me tjera. Vjen keq. E lut na e shumë afro. Me kapi shoqen tem që shto. E di, nuk jam i pafajshëm. Gabova, që hopa dyert, që s'u desht me jo. Lejlën e daja me shpirt, por si besova mjaftueshëm. Me Agnesen kërkova strehë dhe rosh në kurthin e saj. Por sot kur menduam, dhe kuptoj që foj nuk mbetet vetëm të ato. Një pjesë është e imja. Sepse kur zemra ndodhet në dysh, ajo nuk.